Sot Partia Demokratike paraqiti zyrtarisht në Kuvend ligjin e posaçëm për dekriminalizimin. Ky ligj hap rrugën largimit të menjëhershëm të kriminalëve nga parlamenti, pushteti vendor dhe çdo funksion publik, si dhe ndalon kandidimin e tyre në të ardhmen. Ky veprim konkretizon aksionin dyvjeçar moral dhe politik të Partisë Demokratike dhe të opozitës kundër penetrimit dhe kapjes së shtetit nga krimi në marrëveshje me krerët e kësaj majorance. Ligji që u depozitua sot në Kuvend nga opozita është në përputhje me modelet më të mira europiane dhe botërore, si dhe standardet e vendosura nga Gjykata e të Drejtave të Njeriut e Strasburgut dhe nga Komisioni i Venecias. Nisma e sot me legislative është përgjigje për zvarritjen dhe bllokimin e qëllimshëm të procesit dhe dekriminalizimit dhe Komisionit Përkatës të Kuvendit në shkeljet hapur të marrëveshjes së 24 dhjetorit, marrëveshje arritur me ndërmjetësimin e Parlamentit Evropian. Vullneti i opozitës për dekriminalizimin nuk mund të ndalet nga mungesa e vullnetit të Edi Ramës dhe Ilir Metës. Qytetarët shqiptar nuk mund të mbajnë në kurriz njollën e turpit që i ka vënë pakti kësaj majorance me krimin. Shqiptarët meritojnë një pushtet publik të pastër dhe të denjë. Është koha për Kuvendin të votojë këto ligje pas një vonesë dhe pas një pretekst dhe t'ia heqë njollën e turpit shqiptarëve.